Paradisa ditës, në zonës të shkollës së mesme Leonik Tomeu, kanë zhvilluar në mjedisët e amfiteatrit një veprimtari mbreslënëse, duke gërmulluar dhe ekspozuar objekte me vlera të rralla që i përkasin historisë dhe kulturës sonë kombëtare. Ato janë mbledhur nëpër familje ku janë ruajtur dhe klasifikuar më pas për vlerat që ruajnë nga vetë nxënësit. Në materialet ekspozuara, bindën sy disa objekte numizmatike të ruajtur ndërbreza nga prindërit e nxënësve. Maturante e kësaj shkolle Isabela Ndokaj tregoi historinë e këtij koleksioni dhe thosë ato do të ruhen si vlerë e familjes së saj edhe ndër vitet e ardhshme. Gjyshim në kohën e ti ka ruajtur këto monedha dhe ne i kemi trashëguar brez pas brezit, i kemi mbajtur në shtëpi dhe i kemi ruajtur. Si quaj gjyshja dhe çfarë presioni ka pas në atë periudhë? Ai quaj Dhesh dhe ka qenë një njeri i zakont. Mendoj që do i trashëgoj dhe unë brez pas brezit ashtu siç e trashëgoj dhe gjyshim. Dhe fëmijët e mi të ndjehen krenar për historinë e vendit tim. Nxënësja tjetër e kësaj shkolle, Riona Prenga, me origjinë nga zonat e Pukës, tregon historikun e një ore të vjetër të blerë në Greqi nga sërgjyshi i saj. Ora është përdorur në tre brezat familjes Prenga. Kjo orë është një trashëgimi e gjyshit tim, ai ka trashëguar nga tre breza më përpara dhe e ruan akonu. Ora nuk është më funksionale, po e ruan. Ka një histori kjo orë? Ku është blerë? Cili blerë? Kush e ka ruajtur? Kush e ka përdorur? Është kjo është përdorur nga stërgjyshi im, gjyshi. Është, me sa di unë, është prodhuar rreth 200 vite më parë, në shekullin e 19. Ku e ka blerë stërgjyshi? Ka pasur histori? Më duket se kjo orë është blerë në Greqi. Ora e ruajtur është ora e njohur si Serkisov, prodhim anglez për tregun turk të asaj periudhe, që i përket periudhës së fundit në funksion të transportit të trenave me avull, që shënoi dhe periudhën një revolucion industrial në transport dhe kuda.